Me babin ishit miq? Apo ishim thjesht me babi babin dhe ishim tashti që kanë ide të kundërta dhe... për njerëz të moshës time, të cilët e kanë idenë se çfarë do të thotë familje autoritare të atyre viteve, sepse në ato vite familjet ishin autoritare. Ferdi normal nuk ishte aq autoritar se ishte më liberal nga që ishte artist. Por gjithsesi ai prap ishte burri i shtëpisë. Fatmirësisht për mua dhe fatkeqësisht për babin, ishte që babi nuk është se kalonte shumë kohë me mua. Se Ferdi nuk ishte i shtëpisë, Ferdi ishte i gjithëve. Ferdi gjeniu nuk mund të jetë i mbyllur vetëm brenda një gruaje dhe dy fëmijëve. Kur e kuptove këtë? Vonë. Vonë. Por kështu që ai shpenzonte më shumë kohë me punët e tij dhe me qefet e veta se sa me ne. Kështu që për mua ishte shumë e lehtë që ta rreja babin, ti thoja kur vinte ai në e ke bër baun, e mësove, ajo e mësova, i thoya, unë s'kisha bërë asgjë. Se kisha mësuar fare. Mund ta gënjeje pa sepse dija shumë mirë që as kontroll nuk do më bënda. Po një dy rreshta i kisha mësuar, unë sa të filloi e mirë, do të thonë, nuk ishte Ferdi nuk ishte mësuesi im. Nuk ishte Ferdi mësuesi im. Ferdi më dha kulturën, më dha gjëra të tjera, më dha mënyrën se si unë ta shikoj muzikën, se si ti e mafret dhe mos i bëj naze edhe muzikës popullore, edhe muzikës lehtë, edhe muzikës klasike, të t'i bëj gjitha. Por Ferdi nuk ishte mësuesi im. Mësueset e mia kanë qenë tjera, ka qenë Nagi Kareco, ka qenë Bebi Nako, kanë qenë Nora Çashko, për këtyre kam mësuar pianon.